Lena që asi që e live, ai që bën. Asi, po mund të regoti me emisione që bën Tiron, ai që bën ver. Po, zoti muzën e kum po jashtë kënë kërë e kum përcil. Gjënë, që e ke pa, ti se s'ke pas që me pa. Ajo bën ver, është gjiru në ver, emisione të Shqipëris, po nuk u panë Tiron, nuk në jezin. Po, së të regoti mu. Tirana është Tirana, metropoli i Shqipërisë, so shoku. Tashtia. Ka 3 ka 2 milion banorë. Punojnë. Se dia shefet këo kanë Tiranë. 1 sekond. S'maj homi. E shofin. Është një program i tani. Për dia sa kum kuptuan është tfeu. Çto? Çifte. I fusim në një shtëpi siç janë çifte. Po kur i fusim në një shtëpi i ndajnë. I ndajnë kopit, ç'a bëjnë? Ke femra fusin meshkut më të bukur që ekzistojnë. Ke burë të fusin femrat. Ku është në Itali? Në Itali. Intriga më? Gjelozi gjallë. Ta bo, e... Ta bo, e... Shumë ka ishte e kjo lovë, ajnë? Si aja lovë që thë atjo. I ndroshin. Po që i ndrajnë, një harrova titullin. Po edhe ashtu me skenarë. Ka dali me? Jo, nuk është me skenarë. Këtu, këtu. Janë hedhë nga muri, se shpia është rrethume. Këtu thë tjetër gjallë. Jo, është me super skenarë, kape pufe, kape boje. Keni vetëm ta shofësh ç'a bojnë atje mrena, bo. Rob du 24/7 kështu valla. Kush është kjo? Ëh? Kush është kjo? Ke kanali 5 ja. Ke 5? Prisi harrova. Ke 5. Ke 5, ç'a ka qenë? Ka qenë Grand Fratello. Izolo dei famosi. Është këto dy vitet e fundit e ka. Po ja harrova ti. Unë isha 24 orë në TikTok. Do ke dali me? Po këto dy vitet e fundit. Po, se kam pa. Po ti lol gjum TikTok? Gjuna për e? Në më gjush mund? Në bëjmë një bashkë trafiqik? Mund të mund të? Kësho me... Për i dekte më tash. Me grusht të gjungë. Uj, si ban të ezje. Tiksimin e kisha me Ferrari të ata gjusha shumë. Po kote qofi atë makinë që del në dhe e shuqit, gjërën gomë. 5.000 është e? 5.000 është e? Sa e vjohë? A shë vogële? Ferrari të mje ishë. Mos të më është 4.000 fare. Kusha me madhe me, jo që i gjytën qeles të TikTok u madhe. Universi, ka dalë universi tjetër. Ka dalë universi. E di si duke në këto morë? Gjitha i ka morë dhe duke të morë. E di si duke në mamë që jetohë. Me të, me Thanosin. Gjithë 7 universet të shuqen. E këtën këto që i gjujnë të është. Shqiponja keni se ka morë beshte nga gjuhën. E kam pa që e gjuhën. Eshtë arabe. Se cili shtetë ta shuqë bedhë dhe? Apo po të një të gjamë? Në Itali s'ka. Se cili shte? Për shemull. Se kjo për të Shqiponjë. Unë që jam në Itali nuk e kam se dhura. Po pra, duhet me pagu t'i qka që t'a marrë, t'a bletë. Jo, jo, jo. Si funksionon? Po se pata ke dhuratët e mija që m'ap t'i këto ku, se gjuj do t'pa se marrë. Po më se nuk gjuj këto pikët që kam unë, legët që kam unë mejnë. E hapun ato dhuratët. Si ke kësu legët. Me këthy lekët në kojnë. Me këthy në kojnë, sa që për gjujt e pap. Ato që në kanë gjujt, gjujt. Fatmir, ti gjujnë të këtë? Po të që më hedhin, po. Ke dhurata të del Shqiponja? Lekët që kam dhjatë gjujt, që në kanë gjujt. Ku do në me gjujt? Si Shqiponja. Po ti hap dhuratat me gjujt? Po. Të del Shqiponja aty? Qa në Shqiponja? Shqiponja. Shqiponja gift, Shqiponja. E ti që në kanë gjujt me teze? Mu kanë gjujt. Ka qenë një pulbardh. Zyret të ndonë ato nërë mësa fëllkot se s'ka rikoj lek në gjithë TikTok, në atë shumë hedhe një pulbardh. Rësak. Shumë hedhe një hedhe shështë njës më shumë. Pulbardh, ishe një si rësak shu i bardh. Ka dalë e lek me hongër buke me gjithë. Masja. Po s'ka gjame si i theshe më. Masja. I kote i le vogël që që të tunte. 5.000 shumë. Kapele. Kapele. Po kapele më ka gjithë shumë mu. Lule. Shkëndia. Kanë gjithë dhe lule, a? E lule. E ba një esuada kështu loj me lullet, thëshmë qa ke loj shumë, vetëm me lullet. I pas të rrëna dhe lullet. Lullet s'ka në erdysh, s'ka në që e adimia, zërë. Me parfuma është e fort. Lullet s'ka në erdysh? Po si s'ka në më? Zemër në qoshin mu. Nuk është i zemër vogë që delë të lartë? Parfuma, me parfuma është e bukur, se shtypa të ti zdi sa ke gjytë. S'ka pa, unë du të qovë në i shumë. I ke lekë shumë të shqeto.